Këtu do. O Great se po kujdes Se janë këto gjona them, unë s'besoj kështu gjërash me biseda me kështu. Po s'ma të me vërtetim unë se di se unë s'po them tash se Klodi është më i mirë se ti ose ti je më i mirë se ai. Po unë s'besoj o plak. Ore pasha, kancer mu bëft ky ujë nëse s'ka marr policia në telefon, vdek çat kem shtëpi, i madh i vogël mos i pasha gjallë. Rob të motra unë ta them mi gjë fare, rob të motra nuk e di po Greta e Dulve se sot në Tiranë e patra. Unë i kisha harruar me Gjoj se po do fare, po them dhe i gjë, po them dhe i gjë. Ja ku jemi këtu. Ja qifsha familjen, goj merre stresin telefon se ka qenë prezent me mu kur ka marr policia. Ja ku jam këtu. Shife. Oh. Merre tash në telefon. Po do të kollaj tjera se ky apillnone se ky puna me rrot ka ca çuna që e mbrojnë se ky sa rrot ka i me dal tek pullë, tek pullë e qinë mbyllë e shkarravisin. Ore, gjoj sekondash. Po këtë se dalin gjithë si puna ime, sikur dalin unë, ky s'del si të rrot me vërtet. Ka ndryshime, ti pse mbroj njerëzit mu? Ka ndryshim. Ka ndryshim pse mbroj njerëzit mu, vllai se ma ka thënë. O plak, mos sha njeri, mos i bjer njeriu në qafë. Po çfarë të bëjmë tash? Vi nga hiçi o bandit, më fal, o far, ose po përmeni X. O filan, qif sharo, po unë s'jam kar, çfarë ti them unë aty? O vlla, kam i hall për çfarë kam sha farin në rop. Po ti qift rop prap. Qa ke filani? Qa ka filani me ty, thot ai? Se di, them ka sha, po qi rop, qi u motrat. Ju ku falesh ti është kardhat, pa ne ti ke pak sigurisht se falesh ke ai. Ke baba. Me rob shtëpie, me rob shtëpie se t'ja u thomi zon rob të motra. Me rob shtëpie gajtë se shaj si e ka ndomen në me tram, vdek familja, nuk ka njerëz si të pështo. Pasha kohë. Normal, normal. Jo, jam dakord. Po tashi, logjika jote, i çun gangster që është me norma, pa të ram qaf. Tashi, nëse ka ndanë njëri truri, O vllai, pa shajt me rob, o vllai, rob të motra ja kom thonë privat, më vdek shët, a e ke shajt i parë me rob, po, më vdek familja e gabim o bish. Nesër me thonë më gabim, thonë jam gabim o bish. O, sekond, ani si është puna? O ti, o bandite, me desh mirë akti djaguan kjo, kush është ta mbrojt tani, i bin. Pavarësisht se ç'a bëhet më vonë. Ore një që kanë da min, ore gangsterët nuk merren me ne, o bish. Bravo, atë të, o shok, atë të zbrit në Anvers, në Holland, në Rotterdam, të zbrit paletat me mall, e na për Spanja. Do rrinë ato të qenë kajmë në fajnë. Punë ka me fajnë, nej. Me shkot, ai ka rini 2 milionë share mall. Te Acidi falem, më ti ishe thu kush falet ky, falem te Acidi. I pari, pastaj kaloi 2-3 shkallë. Kush Acidi më por se keni me kush të emra Acidi. Kam bërë ëndër, ja keni çi. Pastaj mbrapa privat o bandit, do të marr privat e ta shohësh, pastaj do më thush, a ke drejt kush të mbron ajo dhe am prek dot njeri, as prek dot njeri mrena. Greca, si ta thash vëlla, me nda kush mendin nuk ka njerëzit pështo. O bandit, gjoj sekond, çfarë s'po kupton. Ore, me nda kush me vjen njëri me lek, thotë do të shi rob të të hedh në erë. Jam dakord. Po them, mos me ra tjetrit në qafë unë i jo, mos me ra në qafë tjetrit janë rregull o bishë, s'ka pse më bëra kush. Ore, po si të vitë, o bandit, me kaq, o bandit, kaq konfidenca sa ka me ty, kaq konfidenca sa ka me ty, o bandit. O bandit, kaq konfidenca sa ka me ty, me të marrë dhe ty që s'kam në konfidencë, me thanë, o bandit, kam i hallë, vllai, çka ke? Ore, ky fari i qifshër, o të shtu mram qafë për ditën e këte. Edhe ti që s'më ke gjë, më thu, prit se do të ndihmoj unë. Po tash ç'a të them unë ty, fare që kam shirë, op, të do me mrraf mirë ta ka bë. A gjyti prep Juli Cezari Luansës se pash? Jo, veç atë që parë. Ah, e, no me motor më rrës, si Ose him dark live çuna se më ka bëj punë, po ju marr mbrapa. E ka punë të mos kot që se përfomin, hajde. Prop. Dila, dila jashtë, legend. E, me rëp shtëpi ke nga që të më gres nënë motor, si ty si mu, ore vesh ti presi, në plak ngel pa vesh. Se qa po ti pastaj? O plak, ke Juli, po ke Juli, ore ke Juli në plak. Po. Që Juli për shembull nuk ka lidhje fare me këtë lloj bote, nuk përzihet, me dash Juli për shembull. Mos përmend emra, kujt dojti më të fortin në Shqipëri, më të fortin, më të fortin, nxirre shifa, i bën dot balla jo. Po muhabeti është që si s'ka lidhje, ke pati të komentojnë herë. Allah. Çunat hyn tu, ka çuna që janë kanë miliardat, e ke makante fake, ke Julin për shembull që ka punë për Terezina, që nga i Luan, e ikën punë vet si AK-ja për famas për të gjë, gju për çep kajde. Ka adrenalin o zemër vllai, adrenalin. Se ku lunë pi gjosë, se ku qi pill. Ka adrenalin fa. Ose ku jes për motor. Jo. Jo, unë se unë kam bë muhabet me Julin, me rob. Ose ka adrenalin ose gju për qynav, o shoku. Bravo, jo gju, a di çfarë thotë, me rob shtëpi, edhe kur merr në telefon thot për shembull Fire, thot më duket shumë pozitiv, ai as nuk shkruan fare se gjë, vjen shikon kështu e di që je i drejtë se o plak, se dia ke bën herë muhabet me Julin, vdek familja për pasha Allahun është një nga njerëzit. Më të zgjuar në Shqipëri që ke njoft ndonjëherë. Nëse do të bi puna të folësh, do më thush. Juli ça bën, studion Juli, e di që ti je i drejtë ose si bi kujt ose ke atë drejtën tate dhe me të të vetëm suporton, nuk gjun as për adrenalinë, as për famë. Ke pa në një ti qifsha rob 7 adresa Jul Cezar mos e di kush si e ka emrin? Ai donte famë, vinte emrin aty. Greca, Fajri, vinte emrin e vet. Ai s'do m'ja ditë fare, o plak, vjen timon e ka kështu sikur po thot na pi kafe se po të paguaj. Jo, jo, këtë muhabet se pa bëjmë ne, pa bëjmë, ke kujdes me qi mirë se ke njerëz më me mund të hedhin nerë aty në makinë. Të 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 rëndisin ashtu, më rëp të modë, të tredhin komplet. Jam jam dakord. Jam dakord që njerëzit të trëndisin të hedhin erë. Po unë si bi ku në qafë, tash me pas Për një shembull, natë do a ka me dalë merr ajo merr për qef Selina? më hedh mu. Ajo Selina, ka dalë ka shaj për shembull gjithë Dibrant edhe Mirditor. Më i fuqishmi për shembull në Dubai Mirditor. Është varikariste ajo mor burr. Po këto janë, këto janë llumi, e kupton, këto thojnë një fjalë që e dëgjon gjithë Shqipëria. Ne Jo, dalim jo, këtu themi jo. gjë, fajri. O leo mas, okej. Pa ne duhet o shaj individët jo vlla, mos i shaj gjithë me krahinën ose Ora, më a do shaj bësh blok, a do bësh blok moderatorin e farit ajo se ja shiva rob. E, jo mër burrë, nuk e ke, e ke, e ke një mirëditor o shok, ai që ka 8 milion euro vetëm Bugattin. E keni mirëditor. Po ça lidhe ka por se A ku ke s'përzihen për Tropojane, ke Pukjane, ke Lushnjare, ke nga gjitha anët nëse ke lloj boleshulesh atje, ke Burrelsa, Oh. ça s'ke, ke Jugorsa. Jetojmë në Shqipëri, në Shqipëri me sa më i forti, më i dobti në punë të veta ti shi rob kushdo që ti jesh. Më i forti dhe më i dobti. Po po, o vlla, ti je në botë tate, ti je në botë tate në punë tate. Vjen njëri thotë do të shi rob. Ti tash e di, ti e ke të sigurt që do të shi rob. Ta lësh ti se jesh më i fort, prap do të shi rob. Ti kthehesh prap do të shi rob dhe s'ta konti thotë vari kari, unë i shir jam si i shir. Shi motrën dali ku dali. Tani muhabeti shndron këtu. Anxhon. Thot njoni, thot fut ne kurv. Po ja pra se shihni. E kush e ka i vend bosh ke xhami, e ka e ka e ke mund kryqëzim të rrugës, ai që çik shtrenjt. A do marr me azon. Fus ke xham ato. E fort ishte me live hap të të pun të punu ke xham sa të shkote live. Ç'është xhama, ç'është xhama? Me rregullu xhama. Xhama të xhama të punojnë goca. Vdek familja. Ka punu bile. Si punon do? Si? S'ke vaj. Kush xhama? Mobileri. Ora ke xhama të rrot kar ku ku Ti mobileri ça? Xhama të muqi. Ça bëjnë atë? Jo, po i ka kar, varikarist. O fare, të bëj pyetje me rob shtëpie. Sipas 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 mendimit tat, kush kush ka dhënë më shumë vepra në Shqipëri, kush janë tregu më kardera, jugort apo verior? Sipas mendimit tat edhe me fakte, jo verior se do ti apo jugort se do ti se ke shok. Me fakte. As nuk do lavdru veriu që nga veriu, as jugort, a kupton? Unë nuk e maj krahun asnjë në shokë. E vërtet, është e vërtet, edhe e din gjithë shqiptarët. Unë di një gjë me thonë, jugort janë trunit, kurse veriort janë zemrës, punoj me zemër direkt, janë gjak nxehtë. Kurse jugort janë qetë edhe janë zgjutë e punoj me trun. Nuk rrezikojnë, a kupton me shku me radhë. Dakor, kjo është gjë. Unë po të them kush ka dhënë më shumë vepra e kush janë. Nuk e di tani, kush ka dhënë, kush ka dhënë tash, s'jam tu hy me bë përçarje. Jo, po, o vlla, po bëjmë muhabet se s'ka lidhje se janë të shnume, këto janë të shkruajtme, janë dalme nëpër lajme, s'po e vendos ti dhe unë. Ka plas 97, ka plas në Lushnje. Fillim, që ka shpërthy. O vlla, Lushnja është myzeqe, nuk ka lidhje jugort, po po e fusim te pjesa jugut. Po po të them që Masani, Tropojanët i kanë qi motrën, me thonë drejtin, kanë bo zap në jugën veri. Tropojan kanë ardhë po po së blojqe në Vlorë. Ai hakla është shumë i fortë. Sala, ku tani kapshin njerëzit i, i plashkishin ças ju boshin, i tmerroshin. Po, ai hakla, ai hakla është tregu shumë i fortë se ka sfidu dhe shtetin shumë po, kokë në kokë. Në përgjithësi tropojan kanë bo, kupton. Kanë bo plako. Po ja se ashtu ke, ashtu ke Elbasanin ti kot 97-ës që i ka qi motrën. Ke Vlorën, ke gjithë, gjithë vllai, gjithë. Po me thënë drejtën, 97-ën, 97-ën, me, me sa di unë, më shumë rrëmuj ka bë jugu se sa veriu. Jugu? 97-ën. Po, me po, pa, ke Vlorën. veriu se ka pas mundësi që kanë qenë thellë, venet thellë, da. Qa bona, si kalove, mirë. Jo, nuk po them ju, po e përfshi Shqipëri e mesme, gjithë ato ke Elbasan, ke Vlorë, ke... Ku dëgjon, mor burrë, Lushnje, Ke shumë, Elbasan shumë, shumë. Me rob shtëpie, Elbasan League janë pjedha sa me rob shtëpie. O shoku, do që të t'i kesh, punojnë 100 modën në plak. Nuk lejnë gjë pa bo pa të pa e nxjerr legun. Pa të gjitha, shumë ke fierak ti vllai, edhe fierak janë. Po mirë, mirë, për Elbasan League po them se është mes i Shqipërisë, a kupton? Zemra e Shqipërisë. Se e ke mund në mes, a kupton, mund në zemër. Nëse çdo vend ka të vetën në bursë, edhe për shembull Puka nuk një problematik. Ke pukjan që punojnë sot o shoku jam kanë lek me tonelata, e s'u ngjohet emri fare. Punojnë qetësi, janë biznesmena, merren me mallë, me sene. Çdo Ke çdo Fushë-Arrëzin, qytet, Fushë-Arrëzin, Fushë-Arrëzi, unë e kam shtëpinë afër Fushë-Arrëzit. Fushë-Arrëz për në veri ka qenë pika kryesore se u boshin garbitje. I kishe burra me mustaqe, zbritsin tokë, u zhvishin. Ju boshin garbitje, e si thoshin. Laçian, Laçian janë për grabitje për këto, ku dëgjoj unë. Jo më po thon përpara, o kërë që kanë, ku ka qenë rruga vjetër e kombit. Unë ndaloshin, a kupton Fushë-Arrëz, ti si di në histori. Në Fushë-Arrëz u botë kur kaloshin njerëz vazhdoshin të udrit, kur do ndalojnë me makinë, kur do ndalojnë tani, kur do ndalojnë më vonë. I ndaloshin, i plashkishin, i garbishin, e sa që na çaj karin tash. O plak, Dibran, Dibran që thoni ju, Dibran kanë nxjerr Dibran janë për shembull janë Izraeli, Shqipërisë. Se Izraeli është është vendi, quhet vendi më i zgjuar në botë, që ka gjithë njerëzit më të zgjuar. Për Shqipëri, ju thoni, ju thoni Dibrant, jo po bezpre. Ma janë bezpre, ma janë prit. Kjo quhet bezpre. Po Dibrant janë njerëzit më të zgjuar, pastaj nëse folim për forcë për kështu nëse po flasim për band, se gangsterin më të madh më që di historia e di bota gjithë në Dibra është, është Skënderbeu, po që O, vlla, Dibrant që janë di njerëzit shkurt më të zgjuar fare. që ka pa Di shkurt. O, o shoku, Tiranësët e vjetër që janë origjinën e kanë Dibran o shoku. Dibran janë një nga të parë që kanë zbrit në Tiranë. Të parët. Llogarit e vet tani. Ti i ke tani më për në qeveri, i ke Dibran, po thuj, se që, që qarkullojnë e kupton qeverisjen. Melin, Belinda Balluku, nga Dibra pra. A kupton, lënë për se Dibran Se nga janë Dibra- t'jepin... Po, Pse nga Dibra është Belinda? po. Ajo pra qarkullon gjithë lekët e Edi Ramës. Kush e qarkullon? Plaka ime? O plak, Edi Rama ka shumë të fort, ka sh... Edi Rama ka shumë të fort, për menimin tim, shumë të fort në Tiranë, në të gjitha zonat ka Rakipin vllai. Rakip Sulin, kryetarin, kryetarin e Bashkisë Kamzës. Shkodra, Shkodra me rëvë shtëpi për qenë. Shiro vllai, e ka bë Kamzën. Shkodrant për mua janë djem nisha tek familja. E, Shkodra janë janë pidha sa më shumë, kanë ik herët na për botë, edhe janë njerëz që kanë bë puna të fuqishme me rëvë shtëpi. A që kanë hec para shumë. Ku ke Shkodran atë plak, në një të lodhë mund ta gjesh pem pa kokra, në një të rrallë, gjithë i ke me Po lek me unë qura. Kukës, unë Kukës veç, unë Kukës veç Safet Gjici dhe Aleksi njoh. Ja ne mos Kukësanti kanë shkordhy modën, o plak, Kukësanti kam djem të dajës tim. Ore, jam Mos dakord, shkoj jam po. dakord. Jam dakord, po nuk njoh njeri, e kupton, veç Aleksi. A di sa që janë për lek Kuksian, o plak, Kuksian di 100 modën, o plak, i hynë rrezikut me kokë për më nxjerr legun. Pastaj ne Hasian, Hasian kanë dalë një nga të parët në Angli, o plak. Ku ne ne e kupton se dishin çfarë më thonë në Angli, ato kanë qenë në Angli. A do të vllai. Po. Ej, qa mendimi, qa mendimi ke për kombëtaren shqiptare me qëra llafja? Ka vari kajna vëlla, s'kan mush barkun me bukë hajnë grosh, edhe luajnë futboll. Shko futu në domi, po çan domi në domi do të kesh pasaport me një o plak. Të mysin. E di ky në domje. E di ky domje. Në domje të, të tredhin për bolësh, të trekin me, me, me qia rëb, me blind. Ai lesh se është me fol për këto muhabeta, por se vari kanë, se do mos do do hapin muhabete njerëz. Mos i përmend, po me le çuna të hallet vetëm, punë veta. Mos të ti për ne, mos të më lidh puna fare me to, se s'ka marrë as lek mi për ne, as të më interesu fare ashtu. Ato janë për punë vet, për hallet e veta, mu s'të më ra menja fare, kam hallet e mia. Janë për zotin, po janë vetë mirë shumë. Po jo, marrë për se na njeki në obishat, njeki njerëzit o vlla se kanë gjithë TikTok, o plak TikTok është aplikacioni më i preferuar për gjithë republikat e botave, në gjithë Rusin toksor. Qa TikTok, Njerëzit kanë këtë TikTok. Qa TikTok thotë, hyra në Facebook, unë kot herë kështu se kisha kot thash ta shtyp, kishim dalë në Facebook me emër në 1.7 milion, 1.6 milion Facebook. Për ne, ha? Për kokë familjes, kush dalim TikTok, Instagram, veç mos me pas telefon, me, mos me na pane. Se çfarë Hajde në burrë, burrë, bëhet kurios njëri, thot, hajde i shoh vjerë kotë, që janë të tipa kështu. Por edhe me s'dash ti kalon aty e i del, ndalon. Ja për shemb, ti si i botës krimit, ti ke qef me i ditë to gjona, për shemb, kush është më i forti, kush nek njëri, ti si i botës krimit, si ti dukesh. Unë unë s'jam i botës krimit vllai, po unë çfarë diti këto histori i di të gjitha se i shoh, i lexoj, i Po gjoj pra, për je natën. interesu. Po du të them se edhe ato nuk janë të rrjetit social, po kanë qef me ditë ç'a bëhet, ç'a ç'a lloj tipash janë, ç'a personazhe ato, ç'a japin, ç'a s'japin. Bravo. Tregojën ty e Fire, kur kam shku me acidin unë në Peqin, më më të fortit e më levar i kanë çfarë do të thoja. Ja, se do shko shpulla kokës, mos hap muhabete. Jo, Ik tani, hajde. Se na çave Ej. kare. gjotësh, ç'a po vjen Leo Masi aty te ty? Ja, do vije pastaj. A, do, do e marrësh gojë për audiencë, ç'a do bëni? E, mos fol ashtu ora varikarist. Bone xhelozit, do më na. Për ç'a do ka ngelet tu taku për ditë me ta, jeto a marr ngoja ç'a? Po çdo dorë aty rrët kaj, pse të ngel marak ty me ja marr tim goje? Po për ç'a takon kar? Jo më rrët kaj, se do vim të resha ca lek nga TikToku, di jap edhe i bar, me aprovu, kam i bar. Dal, dal, dal. Pa lena varikan se nxjerr tu në live. po. Ore se pyti nuk e shefti gjithë policia e Shqipërisë mrapa teje është të kap ty në Po nuk Barcelonë. janë çfarë se bllokoj live, no Po varikarist. s'merret live me bar o kar. Aha, s'myllë. Po ta mbyllin ose për të qirë. Për kok familjes nuk mbyllet. Është i para amerikane për t'ja jap ta provoje. Okej. Ik tashi ta fut çallapën byth dhe hajde në darkë. Ciao. Ciao.